Nuk janë loj fatet e fëmijëve tan. Nuk është loj të luftosh për të drejtat, të luftosh për demokracinë. Nuk është loj dhe unë nuk ju thira për loj. Kjo është një luft nga e cila do të themi vetëm e fitore. I kam pyetur, ju kam thënë se jam gati të luftoj deri në fund. Dhe ju kam pyetur, a jeni gati të luftojmë së bashku? Kjo është një luft pa kthim. Në njërën anë, është një grusht njerëzish. Një grusht njerëzish, një pakic pushtetar është korruptuar nga Maja Kokës tek Maja Thëmbit. Një grusht kriminelësh me rekordet zeza kriminale. Një grusht derrash oligark që ju vjedhin e ju zhvasin dit për dit pasurit e këti vendi, parat tuaja, taksat tuaja. Ata kanë vënë një bast të madh. Basti tyre vlen miliarda. Miliarda nga droga, po ju a thot bota, miliardat e taksave të shqiptarve, me koncensione, me tendra, miliardat e pasurive të shqiptarve, ky është interesi i tyre, kjo është loja e tyre, kjo është lufta e tyre, përball krimit, përball miliardave të korrupsionit, dhe përball ushtrisë së të nënshtruarve të cilët janë gati të bëjnë gjithçka për të mbrojtur miliardat e tyre, për të mbrojtur krimin e tyre, ka dhe do të ketë vetëm një forcë, bashkimi i madh i qytetarëve shqiptar. Por kjo nuk është lojë. Durimi ynë nuk duhet merret për dobësi. Provokimet nuk do t'i tolerojmë. Faqen tjetër nuk do t'a kthejmë. Na godisni me shuplak, do t'ju akthejmë me grusht. Në këtë shesh e anëmban Shqipëris. Sa erë goditeni nga padrejtësia, arroganca, antiliqëmëria, korrupsioni, krimi i lidhur, mos ushtrini për tokë, mos ktheni faqen tjetër, bashkoni dhe goditini me grusht.